Mirë se po takohemi edhe këtë javë në Kronikën e Librit në televizionin publik të Kosovës të dashur lexues, e nisim me dashuri të paprekura. Saga e një frymë të heshtur nga Wilson Culaj në kujtim të një artisteje të madhe, siç e shihni në foton e kopertinës Leze Qena. Lënda artistike e romanit Dashuri të paprekura, shkruar nga shkrimtari i njohur Wilson Culaj, vjen si një vepër me ndjenja të thella, duke rrëfyer në brendi për jetën e një artisteje të veçantë shqiptare, siç është Leze Qena, me element krejtësisht origjinal. Si të ishte biografi i saj, autori na përshkruan në detaje jetën e veprën artistes, duke e kthyer në një personazh romanor, më në thellë të kohës dhe hapësirës së kësaj vepre emblematike. Kjo është e dashura e publikut, Leze Qena, që u shua vitin e shkuar. Fatkeqësisht kemi humbur këto kohë të fundit shumë figura të mëdha e të shquara të skenës, artist që le të shërbejnë ndoshta ky emision si përkujtim dhe nderim për ta. Përmes Leze Qenës e tek të tjerët, para pak ditësh humbëm edhe aktorin Rasim Thaçi Cima. Është dhimbje e madhe natyrisht për komunitetin artistik dhe për të gjithë ne që jemi rritur dhe na kanë mbajtur moralin në kohët më të vështira e LRM. Në kohë të tjera. Dashuri të paprekura, saga e një fryme të heshtur nga Wilson Culaj. Kalojmë tek një libër tjetër, është Metamorfoza e autorit nga Oriela Stafasani. Oriela është një autore që ka lindur në vitin 1988, është studiuese dhe përkthyese letërsisë, ka kryer studimet bachelor dhe master në Universitetin e Tiranës për studimet e master projektim dhe menaxhim të multimedias për komunikim në Universitetin e Torinos në Itali, një studiuese shumë serioze. Qasja mbi romanin si forma më e komplikuar dhe më elaboruar e ligjërimit letrar, mbetet një ndër rrugët më të vështira të ndjekura nga një kritik a historial letërsie, dhe Oriola e përfshon me sukses këtë rrugë duke përdorur të gjitha instrumentet e kësaj teknologjie të vështirë. Vjen me Metamorfoza e autorit. Bardh Buksi janë botim të gjeni në shqipimin prej 8 eurosh në librari. Kalojmë tek një tjetër libër, tek një tjetër autor, Gustav Floberi. Ju e dini, ka ngrënë gjyqin për zonjën Bovary, për këto sy të kaltër dhe këtë zonjush të bukurzonjë, zonjush. Ministria e Arsimit Publik në gjyq kundër Gustav Floberit për romanin Zonja Bovary, nga klasikët e mëdhenj dhe ju e dini. Floberi ka lindur në Francën Veriore. Ai ka shkruar që në moshë të vogël ka studiuar edhe në Paris, pastaj ka ndjekur studimet për juridik atje, më shumë se sa qyteti Paris ishte i rëndësishëm sepse u njoh me Victor Hugoin, i cili ndikoi shumë në formimin e tij si shkrimtar. Konsiderohet si një nga romancierët më të mëdhenj perëndimor. Botimi i librit Zonja Bovary në vitin 1857 shkaktoi skandal për shkak se ky roman shkelte normat e moralit të kohës. Ministria e Arsimit Publik, siç e thash, e bllokoi veprën dhe e paditi Floberin në gjykat. Floberi ishte perfeksionist, qëllimi i tij përfundimtar ishte përsosuria stilistike për cilën i rishkroi vazhdimisht veprat e tij. Zonja Bovary dhe Floberi. Për këtë sy, drejtë në gjyq. Gardalina është një tjetër roman. Është donatar që sjell, tronditë sot vogë, një kryevepër përshkruan The Times, madhështor të Daily Mail. Në fakt është fituesi i çmimit Pulitzer 2014, është një bestseller ndërkombëtar. E Gardalina është fituesi i çmimit Pulitzer, siç e tham, mjafton ta kesh në dorë për të kuptuar interesin mbarkombëtar që kanë gjallur ky libër, që të imponon një lexim me një frymë. Dhe nëse kësaj shtojmë faktin që autores janë dashur 10 vjet për ta shkruar, atëherë kuptohet pse ky roman Gardalina i ka parapërir një suksesi të paralajmëruar. Gardalina, interesant. Dua që ta lexoni, gjeni në çmimin prej 10 eurosh në librarinë Artini, ku gjithmonë e realizojmë kronikën e librit. Qufoja dhe Bubi Kaqore, është libri që veçuam sot nga votimet për fëmijë nga Gaxha Bushaka. Shohim se çfarë po bëjnë këta të dy. Por diku janë nisur, po Bubi Kaqurel me çantë në dorë, me fustan, shumë interesant, shikoj e një kopertina. Nëna Amelia më lindi në një fshat të Gjirokastrës, ku Gjermania mblodhi mushkat. Aty shikoj vetëm një shosh qjell dhe pula ante gurë që mbanin erë trëndeline. Ishte dita e pare e gushtit dhe gratë shamizezat të fshatit, solon kulaq dhe thanat kuqe, bollëk dhe shëndet. Në qofë se e keni ditur qëfar simbolizohen kulaq dhe thanat e kuqe, u a themi ne, bollëk dhe shëndet. Ky është fitusi i çmimit të nderit, në çmimin për 6.5 eurosh e gjeni. Jan botimet e llampa magjike 7, prandaj dua që ta lexoni këtë javë.
Qupoja dhe Bubika Qurej, Gardalina, Zonja Bovari, Metamorfoza e autorit dhe Dashuri të paprekura. Këto kanë qenë 5 veprat që unë dhe operatore im sot disar salin kemi përzjedhur për ju. Ju lexoni, vazhdo të shihemi, javën e mbrëmshme.